Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në kanalin tim. Unë jam Elona. Sot ju kam sjellë recetën origjinale të ballëkumeve të Elbasanit. Detajet që do të gjeni në këtë video nuk i keni asgjë kund. Pra dëgjojeni me vëmendje nëse nuk doni të bëni ballëkume sigur si ato që shiten në rrugë. Në këtë video nuk do të përdorim as kazan bakri, siç e ka zakoni, pasi shumica nga ju nuk e kanë një enë të tillë, dhe nuk do të përdorim finj, pra ujin e hirit. Dhe atë është shumë vështirë që ta gjeni, pasi nuk kemi më soba druri në shtëpi. Edhe pse do të heqim dorë nga këta dy përbërës që e karakterizojnë përgatitjen e ballëkumes, do të bëjmë ballëkume të shkrifta, super të buta, pa bërë ndryshime në recetën origjinale, pa shtuar asnjë produkt tjetër, veç duke aplikuar teknikën e duhur. Dhe kuptohet, këto modifikime nuk i kam shpikur unë, por për t'i realizuar sakt, kam marrë udhëzime nga dy zonja që i falenderoj shumë që më ndihmuan të realizoj një recetë të tillë që shumë veta mund ta kenë provuar dhe nuk ja kanë arritur qëllimit. Njëra është Merita dhe tjetra është Esida. Merita është elbasanase dhe është një ndër vajzat e faqes time blog në Instagram që recetën e ruan nga familja e saj, dhe Esida është motra e nusës së vëllait që recetën e ka trashëguar nga vjera e saj, po elbasanase. Nuk po e zgjas më për mos t'ju bezdisur, por nuk mund të rria pa përmendur këto dy mikesha dhe t'i merrja Merita të gjitha për vete. Le të fillojmë nga puna. Tani të dashur miq, unë recetën e kam përgjysmuar në përmasa, pasi edhe me gjysmën më dolën dy tepsi të tilla që shikoni në video, dhe kuptohet tepsia e dytë me ballëkume pak më të vogla, por janë më se të mjaftueshme për një familje 5 deri në 8 veta. Si fillim mielin do ta sisim. Mirë është të merrni pak më tepër, sepse sipas trashësisë së miellit, i mund të përftoni më pak nga pjesa e situr. I imi, siç e shikoni edhe në video, është goxha i imët, sa doli gjithë nga sita dhe nuk mbeti gjë mbi të. Megjithatë, unë të gjithë pjesën që do të përdor e sita duke i dhënë ajër miellit. Ky proces është i rëndësishëm të dashur miq, edhe ju mos e anashkaloni. Kam përdorur gjithsej 300 gram gjalp, të cilin e kam bler në pazarin e fshatarëve që ngrihet çdo javë këtu pranë shtëpisë time. Pra dhe juve do t'ju këshilloja gjalp të bërë vet ose gjalp fshati. Tani të dashur miq, për të përshpejtuar procesin dhe mos të rrim ta trazojmë gjalpin me sheqerin 3 orë, siç e ka zakoni, duhet që ta shkrim atë. Pasi e kemi shkrir, do t'i heqim shkumën që formohet përsipër. Në këtë mënyrë do ta përziejmë gjalpin me sheqerin dhe duhet të jetë i vakët. E përziej me 500 gram sheqer dhe do ta trazojmë në një tas qelçi me lugë druri, mundësisht me bish të gjatë, që t'ua bëj më të lehtë pjesën e trazimit. Pra, siç ju thash, nuk kemi nevojë për enë bakri. Edhe në tas xhami, nëse e trazojmë mirë me lugë drurit, do të bëhet një shkumë për kokën e shkumës. Do ta shihni dhe vet pak më vonë. Të dashur miq, një marifet tjetër është të trazohet gjithnjë në të njëjtën anë. Masën do ta trazojmë për 30 minuta me lugë druri derisa të kthehet në një masë shkumoze, të rritur në vëllim. Gjithmonë mundohuni që lugën e drurit, pra anën e pasme të saj, ta fërkojmë pas enës së xhamit. Për t'ua bërë punën më të thjeshtë, unë kam vepruar kështu të dashur miq. Në shesh të kuzhinës kam shtruar një mbulesë dhe jam ulur mbi të. E kam vënë tasin mes gjunjve që mos të më lëvizi dhe e kam trazuar me të dyja duart. Nëse do ta bëni mbi tezgahun e punës dhe do ta trazoni me një dorë, do të lodheni shpejt dhe nuk do ta plotësoni dot gjysmore trazim. Por në këtë mënyrë e keni më të thjeshtë. Pra uluni në shesh dhe vendoseni tasin mes gjunjve, që mos të lëvizi, dhe trazoheni me të dyja duart duke e ngjeshur pas enës së xhamit. Do ta trazojmë derisa masa të kthehet në një masë shkumoze.
Pas çdo 10 minuta shtrazim, unë kam sjell tasin para kamerës që të shihni ndryshimin. Nëse keni dorashka, mund të vishni dorashka, pasi gjatë trazimit, dora mund t'ju bëhet kështu si me kallo dhe mund t'ju dhëmbi nga mënyra e të trazuarit. Kjo ndodh sepse nuk kemi mësuar që të trazojmë asnjë gjë kaq shumë gjatë. Pra si që shihni, duket shumë qartë se si ndryshon masa pas çdo 10 minutash dhe është kthyer në një masë më shkumoze dhe më e dëndur. Pas 30 minutash i thyejmë vezën e parë. Edhe vezët të dashur miq është mirë të jenë organike ose vezë fshati, nëse keni mundësi. Pas çdo veze të thyer, masa do të trazohet 5 minuta. Gjithsej kam përdorur 4 vezë. I shtojmë një nga një dhe për gjithë secilën trazohet 5 minuta. Tashmë, edhe si që shikoni, masa është super shkumoze dhe është fryrë në vëllim, si kur ta kishim rrahur me mikser. Me mikser nuk këshillohet të dashur miq, megjithatë nëse doni ta provoni me mikser për mos të lodhur, ju a këshilloj ta provojnë ata që kanë robot të madh dhe që ka kokë me spatull. Dhe kemi ardhur në momentin ku gratë Elbasanase i shtojnë finjën. Finja është lëngu i hirit të dashur miq i kulluar, pra nëse keni prush dhe e zëm se doni që ta bëni sipas recetës origjinale, një pjesë të prushit, pra të hirit, e marrim më njanë, e vëmë në një enë dhe i shtojmë përsipër ujë të nxehtë. Dhe do ta lëm deri të nesërmen derisa uji të ketë kulluar kompletësisht. Kalohet pjesa e ujit mes një nape dhe përdoret vetëm uji. Do të përdorim gjysmë filxhani kafeje. Por me që ne nuk kemi ku ta gjejmë finjën, atëherë do të përdorim gjysmë filxhani kafeje qumësht. Nuk duhet jetë i ftohtë, i nxjerrë nga frigoriferi, duhet jetë qumësht në temperaturë ambienti. Për këtë arsye unë kam ngrohur pak në xhevze për ta normalizuar. Pra i shtojmë edhe qumshtin dhe e trazojmë shpejt për ta njësuar me masën. Dhe nëse keni ardhur deri këtu, për mendimin tim i keni bërë ballokumet, pasi tashti jemi në momentin që do të shtojmë miellin. Miellin e situr do ta shtojmë grushta. Pasi kemi hedhur pra një dorë, e trazojmë. Pasi shtojmë një dorë tjetër, e trazojmë përsëri dhe veprojmë në këtë mënyrë derisa masa të kthehet në këtë gjendje. Tani të dashur miq, t'ju them edhe diçka. Unë vërtet që për masat të gjitha i kam përgjysmuar, por nga lloji i rrahjes që do të bëni dhe nga madhësia e vezëve, mund që masat ju fryhet më tepër ose më pak. Për këtë arsye, gjysmë kilogram miell mua nuk më mjaftoi, pra masës time ju desh më tepër. Por mos u trembni, duhet të ketë një konsistencë, pra duhet të ketë një përbërje të tillë që ne ta marrim me dorë dhe ta vendosim në tepsi ashtu si top. Do të jetë pak ngjitës, por nuk do të jetë si kurabiet që nuk na ngjisin hiç në përduar, pra masa do të jetë pak ngjitse, por nuk do të jetë dhe në gjendje të atill ku mund ta marrim vetëm me lugë. Pra masa shkëputet me dorë në topa edhe pse na ngjit në përduar. Marrim topa ashtu si na i kap dora dhe i rendisim në tepsin të cilën e kemi lyer me gjalp dhe spërkatur me miell misri. Këtë e bëjmë sepse ballokumet janë shumë delikate dhe kur t'i shkëpusim nga tepsia duhet të kemi shumë kujdes mos t'i thyejmë. Përdorim një nga ato spatullat që në përgjithësi marrim revanin dhe do ta fusim poshtë ballokumes me shumë kujdes për ta nxjerrë. I pjekim në furrë të paranxehur. Pra, nxeheni furrën në 160 gradë për 7 deri në 10 minuta dhe kur t'i fusni në furrë, vendoseni, caktojani temperaturën në temperaturën që piqni zakonisht kekun. Dhe do ta lëm me temperaturën që pjekim zakonisht kekun 10 minuta. Pas 10 minutash do ta ulim me 20 gradë. Dhe e lëm kështu për 20 minuta të tjera. Pra në total do t'i pjekim 30 minuta. Përsipër duhet kenë marrë një ngjyrë të bukur në të artë, në të verdhë. Jo t'i bëjmë të kuqërremta fare. Kur i nxjerrim nga furra, nuk i prekim, i lëm të ftohet.
se kur janë të nxehta mund t'ju thyen dhe thermohen shumë kollaj, sepse janë shumë të buta nga brenda. Shikojeni dhe vetë, unë kam frikë ta shtyp fort se do më bjerë të tëra nga dora. Janë super të buta dhe të shkrifta, të shkrin në gojë. Të dashur miq, edhe pjesa që mbeti dhe priti sa u poq tepsia e parë doli po njësoj e shkëlqyer. E lash madje 15 minuta të ftohet furra para se ta fus tepsinë e dytë. Kjo ishte pra të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, nuk kanë të krahasuar me ballokumet që shiten rrugës nëpër Tiranë. Për mendimin tim, ato që shiten rrugës në Tiranë janë për armë mbrojtëse, pasi janë sigur. Kurse këto janë super të buta si mafishe, jepini një shans dhe provojeni, jam e sigurt që do të mbeteni të kënaqur. Ju uroj të gjithëve gëzuar ditën e verës. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.